Të nderuar televizionistë, përshëndetje. Unë jam Flutra Kasa dhe do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Një ditë pas arrestimeve të urdhëruara nga SPAK për koncensionin e sterilizimit, kryeministri i vendit Edi Rama ka përgëzuar punën e pandërprerë të prokurorisë. Sipas tij, këto hetime janë frut i reformës në drejtësi të iniciuara nga Partia Socialiste, mes shumë kundërshtive e vështirësive. Kreu i qeverisë sigurojnë që drejtësia nuk do të pengohet asnjëherë, qoftë edhe kur reton njerëz të qeverisë. Kryeministri i vendit Edi Rama vlersoi hetimet e SPAK-ut gjatë muajit gusht, të cilat kulmuan me arrestimin e ish zëvendës ministrit të shëndetësisë Klodian Riepaj dhe biznesmenit Ili Rapaj për koncensionin e sterilizimit. Përmes një mesazhi të gjatë në Twitter, kreu i qeverisë konsideroi rastin një sukses të qeverisë, pasi ishte Partia Socialiste ajo e cila sipas tij iniciojë reformën në drejtësi. Puna e pandërprerë SPAK-ut dhe GJKK-s edhe në gusht meriton respekt e falënderime. Me këtë rast, le të rikujtojmë kush e premtoi, filloi dhe mundsoi reformën në drejtësi. Pas një kohe të gjatë lëngimit të Shqipërisë në batakun e padrejtësisë, ku askush s'kishte guxim, as ta mendonte, jo ta bënte drejtësinë të pavarur nga qeveria. SPAK dhe byroja kombëtare e hetimit nuk ranë nga qiedhi, po erdhë në jetë si shprehje e vullnetit të sinqertë e të palëkundshëm shtet ndërtues. Nuk ishin fjalë të bukura si ato të 100 viteve të shkuara me radhë, ku unë dhe Partia Socialiste ju zotuam popullit shqiptar se do të ndërtojmë një drejtësi të re, të pavarur, europiane, që do të japë fund kancerit të pak ndëshkueshmërisë. Kjo drejtësi sot ka lindur e po rritet për ditë sepse Partia Socialiste e mbajti zotimin e saj më solemn e më të vështirë për ta realizuar përballë 100 viteve për qeshje me drejtësi në historinë e shtetit shqiptar, kur nuk u prek kurrë dot nga drejtësia asnjë individ i pushtetshëm apo i lidhur me pushtetin, ku drejtësia është një shëmtir e fort me të doptit dhe dobët me të fortët. Rama thot ndër të tjera se qeveria e tij nuk do të pengoj kur SPAK-un të hyje të bëj drejtësi, qoftë edhe brenda qeverisë. Disa flasin sot sikur SPAK është dallga e Zotit dhe qeveria porti i diallit, po ata harrojnë se dallgën e drejtësisë e kanë ngritur në krye të herës guximi, vullneti dhe ambicia për Shqipërinë, e pikërisht kësaj qeverie e cila ndryshon si dita me natën me ata të mëparshmit e 100 viteve pengmarrje të drejtësisë, po ata harrojnë se dallgën e drejtësisë e kanë ngritur në krye të herës guximi, vullneti dhe ambicia për Shqipërinë. Kjo qeveri dhe askush tjetër e hapi me gjoks rrugën e drejtësisë së re dhe kurrë nuk do të pengoj drejtësinë në rrugën e vet, kudo ku ajo të hyjë, brenda qeverisë, rrotull saj, prapa saj apo në ombrellën e saj. Sipas kryeministrit, drejtësia e pavarur dhe lufta ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar kanë hedhur themelet për një Shqipëri europiane. Falbesimit se ky vend bëhet dhe fuqisë së kësaj qeverie për të hequr dorë nga kontrolli i drejtësisë e për ta mbështetur atë pa kushte kundër korrupsionit e krimit të organizuar, Shqipëria Europiane, që po hedh 7 dita ditës mes 1000 sfidave, pengesave e vështirësive, do t'i provoj vetes e botës se historia nuk është një mallkim i përjetshëm, se historinë janë vetë njerëzit e çdo gjenerate që e shkruajnë me forcën e ëndrave, shpresave, komgulljes së tyre dhe se në ngjitje drejt majës që meritojnë brezat që vijnë. Këtë vend nuk ka më forcë që ta ndalë të shkruajë një histori të re. Janë shfaqur të qetë, madje në disa momente dhe me një buzëqeshje në fytyrë. Ish zëvendësministri i shëndetësisë Klodian Riepaj dhe biznesmeni Ilir Rapaj sot në gjykatën e posaçme, e cila la të pandryshuar masën e sigurisë. Rapaj dhe Riepaj do të qëndrojnë në burg, ndërsa rektori Arben Gjata, shef kirurgjie dhe rektori Universitetit të Mjekësisë, u la nga gjykata në masën detyrim paraqitjeje. Ish zëvendësministri Klodian Riepaj dhe biznesmeni Ilir Rapaj u fiksuan të qeshur dhe të qetë teksa u njohën me akuzat e SPAK-ut për abuzimet me koncensionin e sterilizimit. Gjykata e posaçme la të pandryshuar masën e sigurisë arrest me burg, me të cilën ish zyrtari dhe pronari i kompanisë që përfitoi kontratën 100 milion nga shteti shqiptar u vunën praga nga SPAK. Dosja e timore tregon se tokzat e zezat shmojnë se ekziston rreziku se personat nën hetim, Klodian Riepaj dhe Ilir Rapaj, mund të largohen duke u shmangur drejtësisë ndaj dhe gjyqtari paraprak caktoi masën e ashpër të sigurimit personal. Ish zëvendësministri i shëndetësisë në cilësinë e kryetarit të komisionit për koncension akuzohet nga SPAK për falsifikim të dokumentit dhe shpërdorim detyre, ndërsa biznesmeni Ilir Rapaj akuzohet për mashtrim e pasoja të rënda. Gjyqtaria et Levadeda la të pandryshuar masën e dhënë më herët për 6 anëtarët e komisionit, mes të cilëve dhe rektori Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata. Pasi u njohën me akuzat, Petro Mersini, ish drejtori i përgjithshëm i shërbimit spitalor në Ministrinë
Ministrinë e Shëndetësisë, tha se ata mburren me këtë konvencion. Ne mburremi me atë sterilizim. Ne mburremi që e kemi. Avokatët e 8 zyrtarëve të Ministrisë së Shëndetësisë dhe biznesmenët kërkuan nga gjykata mas më të lehtë sigurie për ish-zyrtarët dhe biznesmenin, ndërsa në largim nuk dhanë detaje. Vetë 8 personave tashmë zyrtarisht në akuzë, GKKO i ka kërkuar SPAK-ut që të hetojë dhe 6 persona të tjerë, mes të cilëve ish-ministrin e Shëndetësisë Ilir Beqja dhe ish-ministrin e Financave Shkëlqim Cani. Praktika e dhënjes së koncensioneve në Shqipëri ka nisur që në vitin 2015 me gjithë kundërshtimin e institucioneve ndërkombëtare. Koncensionet që nga sterilizimi, check-up, dializa, rrugët dhe inceneratorët përfitonin pagesa direkte nga buxheti i shtetit. Të dhënat e përpunuara nga monitor tregojnë se në 6 vitet e fundit buxheti i shtetit ka paguar në total 560 milion euro për 12 koncensione, ndërkohë që 43% e kësaj shume është nënhetim nga SPAK. Pas vitit 2015, qeveria nisi me vrull praktikën e dhënjes së koncensioneve për shumë shërbime e projekte që ajo synonte të realizonte, pavarësisht kundërshtimeve që në fillim nga institucionet financiare ndërkombëtare, të cilat kërkonin që të bëje një analizë e qartë e kostove dhe përfitimeve, institucionet shtetërore nuk ndalën. Në vitin 2015 u dhan koncensioni sterilizimit dhe check-upit, në vitin 2016 u dhan me koncension edhe dializa, ndërsa në 2019 ai laboratorëve dhe të gjitha në fushën e shëndetësisë. Në 2015 nisi dhe praktika e dhënjes së koncensioneve të inceneratorëve në Elbasan, që në vitin 2017 u zgjerua me Fierin, në 2019 me Tiranën. Në vitin 2017 u dha me koncension mirëmbajtja e rrugës Milot-Morin dhe në 2018 u dha me koncension rruga e Arbrit. U rishikua dhe koncensioni i skanimit, i cili ishte miratuar që në vitin 2013 nga qeveria në ikje atëhershme, dhe për të hequr barrën nga bizneset, qeveria mori përsipër të paguajë një pjesë të kostos për mes buxhetit. Të gjitha koncensionet e si përmendura përfitonin pagesa direkte nga buxheti i shtetit. Shtimi i këtyre pagesave detyroi qeverinë, pas presionit të FMN-s, që të vendosë një rregull fiskal sipas të cilit shuma totale e pagesave vjetore neto që kryhen nga njësitë e qeverisjes së përgjithshme, të cilat rezultojnë nga kontratat koncesionare apo partneriteti publik-privat, si rregull nuk duhet të tikaloj kufirin prej 5% të ardhurave tatimore faktike të vitit paraardhës. Në rast të kalimit të këtij kufiri, Këshilli i Ministrave merr masa korrektuese në krahun e të ardhurave buxhetore, të nevojshme dhe të mjaftueshme për t'u rikthyer brenda kufirit të lejuar gjatë 2 viteve të ardhshme buxhetore. Kufiri deri më tani nuk është i kaluar asnjëherë, por realiteti po tregon se në pjesën më të madhe këto pagesa kanë qenë jo eficiente në kosto, përderisa një pjesë e madhe e koncensioneve është tashmë në hetim zyrtar nga SPAK. Të dhënat e Ministrisë së Financave në buxhetet faktike 2017-2022 të përpunuara nga monitor tregojnë se në 6 vite buxheti i shtetit ka paguar në total 58.5 miliard lek, rreth 560 milion euro për 12 koncensione, rruga e Arbrit, skanimi, sterilizimi, laborator, incinerator i Tiranës, check-up, dializ, mirëmbajtja Milot-Morin, infrastruktura arsimore, incineratori Fierori Kumdukat, incineratori Elbasanit. Shuma më e lartë është dhënë për rrugën e Arbrit 12.9 miliard lek, sterilizimi 9.4 miliard lek, skanimi me 9.1 miliard lek, inceneratori Tiranës me 5.5 miliard lek. Me këto 12 koncensione, por 5 prej tyre 3 inceneratorët check-upi dhe sterilizimi është hapur hetim zyrtar nga SPAK me akuza nga korrupsion, shpordërim detyre deri te pastrim parash. Shuma totale e dhënë nga buxheti për 5 koncensione për periudhën 2017-2022 është 25.4 miliard lek, rreth 240 milion euro, që përbëjnë 43% të pagesave totale që janë bërë nga buxheti për të gjitha koncensionet. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha deklaroi gjatë një konference për shtyp për gazetarët se qeveria me parat të buxhetit bleu 1.7 milion euro një aparatur ultramoderne të sterilizimit. Sipas tij, personat përgjegjës që fshihen pas kësaj skeme vjedhjeje janë Ilir Beqja dhe kryeministri Edi Rama. Ish kryeministri Sali Berisha sot në deklaratë për mediat ka folur për aferën e inceneratorëve dhe atë të koncensionit të sterilizimit që e cilësoi si aferën e dytë të shekullit. Berisha theksoi se autorët kryesor të vjedhjes së dytë të shekullit janë Ilir Beqja dhe Edi Rama.
Por autori kryesor absolut dhe mbështetësi absolut kryesor i vjedhjes së dytë të shekuj, përkatësisht Ilir Beqja dhe Edi Rama janë të paprekshëm dhe mbi ligjin. Berisha reagoi edhe për akuzën se miqtë e tij po ndërtojnë kulla në mes të Tiranës. Projektet e kullave nuk janë të takshtishme. Jo, i kanë origjinë në vitin 2001-2003 me radhë, po ato nuk kalonin, sepse unë kisha koncept tjetër për qytetin dhe në planin, e theksoj dhe njerë, në planin urbanistik të Tiranës, të miratur në vitin 2013, nuk ekzistonte asnjë ndërtes tjetër mbi, në Mosgaboj, 6-8 katësh. Ushtria e Gjobvenzve nxori sur pas në lidhje me investitorët dhe ndërtuesit. Unë po u them këtu shqiptarëve se kur as njeri as tjetër, as Agim Zeqo, as Ilir Shtufi, as kushdo tjetër nuk ka dhënë 100 dark për foltoren, 100 dark të vetme. I pyetur nga gazetarët për zgjedhjet në Kukës, Berisha mohoi kategorikisht mundësinë për të dalë me kandidat për bashkët me grupimin e Lulizim Bashës. Zëdhënësja e Partisë Demokratike Mirela Karabina doli sot një konferencë për mediat e cila foli për koncensionin e sterilizimit, ku tha se Partia Demokratike e ka denoncuar që në vitin 2016 këtë koncension. Karabina i bëri thirrje GKK-s dhe SPAK-ut për ritimin e plotë të kësaj afere korruptive. Zëdhënësja e Partisë Demokratike Mirela Karabina doli sot në një konferencë për mediat. Karabina foli për koncensionin e sterilizimit, u tha se Partia Demokratike e ka denoncuar që në 2016 në këtë koncension. Karabina tha se kjo ngjarje është dëshmi e pababzisë së kësaj qeverie, teksa i bëri thirrje GKK-s dhe SPAK-ut për hetimin të plot të kësaj afere korruptive. Hetimi i theluar profesional i strukturës së posaçme antikorrupsion dhe gjykatës kundër krimit të organizuar dëshmon katër ciprish, atë që Partia Demokratike dhe kryetari i saj, zoti Lulzim Basha, kanë denoncuar që më 2016-ën, mbi korrupsionin dhe mashtrimin në lidhje me këtë koncesion, ku biznesmeni Ilir Rapaj me 8.000 euro kapital mori 83 milion euro tender të koncesionit të sterilizim. Kontrata e partneritetit publik-privat në këtë koncesion parashikon sterilizim të personalizuar të pajisjeve kirurgjikale një përdorimshe. Dhe për një set kirurgjikal, koncesionari në Shqipëri paguhet plot 190 euro, krahasuar me 0.8 euro në Gjermani dhe 3 euro në Turqi. E gjitha kjo është një dëshmi e babëzisë pa mas së kësaj qeverie dhe e korrupsionit të thellë, i cili ka vënë në lojë dhe në rrezik shëndetin e qytetarëve. Partia Demokratike jo vetëm e ka denoncuar, por e ka kallëzuar penalisht në SPAK koncesionin korruptiv të sterilizimit, hetimet e cilit po dëshmojnë këtë abuzim galopant të Ministrisë së Shëndetësisë. Kryeministri i vendit Edi Rama ka zbardhur diskutimet me homologën italiane Giorgia Meloni, të cilën e ftoi të kalonte disa ditë pushimi në qytetin e Vlorës pas së bumit të turistëve italianë. Në një intervistë dhënë për mediat italiane La Stampa, Rama thotë se fokusi i diskutimeve ka qenë marrëdhëniet mes dy vendeve. Kryeministri i vendit Edi Rama ka zbardhur takimin që ka pasur me homologën Meloni, e cila i qëndroi për 4 ditë në qytetin e Vlorës. Kreu i qeverisë foli dhe për bashkëpunimin dhe projektet ekonomike mes dy vendeve, të tilla si ai i ujit të burimeve në jug të Shqipërisë. Ka kaq shumë gjëra që kemi në pritje. Së shpejti Komiteti Strategjik për Investimet Italiane i krijuar me Di Maio do të mblidhet për herë të dytë. Biseduan për projektin e ujësjellësit, të cilët Andreotti dhe Berlusconi dëshironin tashmë nga Shqipëria në Pulja. Kjo do të ishte e rëndësishme. Bëhet fjalë për përdorimin e burimeve në Shqipërinë e Jugut për t'i lidhur me ato të Italisë. Pastaj është menaxhimi i rrjetit hekur udhor në Ballkan, i cili duhet të zhvillohet. Kryeministri Edi Rama mohoi raportimet e medias italiane, gjithashtu Rama mohoi mundësinë e një takimi mes ti, kryeministres italiane dhe ish-kryeministrit britanik. Unë kam parë shumë fantazime për këtë, dhe më shumë si ajo që nuk erdhi me traket, por me një jat luksoz, ose se ajo erdhi për një termocentral bërthamor, më vjen keq, por Blair u largua mëngjesin e ardhjes së saj. Integrimi i Shqipërisë dhe temat që kanë të bëjnë me marrëdhëniet ndërkombëtare ishin po ashtu pjesë e bisedës mes të dy kryeministrave. Ndrojmë temë të informacioneve tona, një 15 vjeçar ka humbur jetën tragjikisht këtë të premte teksa punonte në një lavazh. Ngjarja e rëndë është regjistruar në Dimal, në një lavazh që ndodhet në aksin nacional Dimal-Lushnje.
I mituri mësohet se ka rënë në kontakt me rrymën elektrike dhe ka ndruar jetë pa mundur të marrë shërbim mjekësor. 15 vjeçari ndonë se në moshë të mitur punonte si ndihmës në lavash. Sipas dyshimeve të para, i ndjeri ka rënë në kontakt me një tel të zhveshur të pompës me presion që përdorej për të larë automjetet. Në vend ngjarje kanë shkuar forcat e policisë dhe kanë vënë pranga pronarin e lavazhit, 37 vjeçarin me inicialet AH. Ai akuzohet për vepër penale shkelje e rregullave të mbrojtjes në punë. Një tjetër ngjarje e rëndë ka ndodhur mëngjesin e sotëm në ish kombinatin metalurgjik gjatë procesit të punës në fabrikën e riciklimit të aluminit. Dyshohet se aksidentalisht është dëmtuar në trup nga një pajisje pune e shtetasi indian, Onkan Pariapat, 45 vjeç, i cili përpasoi ka humbur jetën. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në qytetin e Elbasanit ku një punonjës ish kombinatit metalurgjik ka humbur jetën si pasojë një aksidenti në punë. Mëngjesin e kësaj të premteje në ish kombinatin metalurgjik ka humbur jetën gjatë punës një shtetas indian, Onkan Pariapat, 45 vjeçari, dyshohet se është goditur aksidentalisht nga një mjet prerës. Pajisja e punës i ka shkaktuar dëmtime të rënda në trup, kryesisht në pjesën e barkut. Si pasojë punëtori indian ndroi menjëherë jetë në vendin e ngjarjes. Mësohet se 45 vjeçari kishte disa muaj që punonte në këtë subjekt, por nuk kishte kualifikimin e duhur për të përdorur pajisjen që i shkaktoi vdekjen. Pas ngjarjes, fabrika e riciklimit të aluminit pezulloi punën ditën e premte dhe në pyetje janë duke u marrë përgjigjës drejtues dhe punonjës të saj. Policia e Elbasanit tha se një grup hetimor është duke punuar për të zbardhur rrethanat e aksidentit që i mori jetën punëtorit të huaj. 60 vjeçari Theodori Mërkuri do të qëndrojë në burg pa afat. Masat për autorin e plagosjes së efektivit të policisë Redin Çaushaj në Himar u dha sot nga gjykata e Vlorës. Ai e ka pranuar autorsinë dhe ka kërkuar falje për familjarët. Gjykata e Vlorës vendosi masën e sigurisë arrest me burg për Theodori Mërkurin, 60 vjeçarin që plagosi me thikë në qafë efektivin e policisë Redin Çaushaj. Ngjarja u shënua rreth orës 23 të mbrëmjes së 15 të gushtit tek thesa e fshatit Pilur në Himar. Efektivi i policisë Redin Çaushaj me detyrë inspektori policisë së zonës Lukov ishte duke kaluar në rrugë kur konstatoi se disa persona ishin përfshirë në një konflikt. Gjatë përpjekjes për të parandaluar përshkallëzimin e moteshëm të konfliktit, shtetasi Theodori Mërkuri nga fshati Pilur e goditja atë me thikë në pjesën e qafës ku përpasoi 28 vjeçari, mbeti i plagosur rënd dhe u dërgua me urgjencë në spital. 60 vjeçari Theodori Mërkuri u largua me shpejtësi nga vendi i ngjarjes por u kap pas 8 orësh nga shërbimet e policisë në një ambient të ish repartit ushtarak në fshatin Pilur, aty ku ishte fshehur për t'u shmangur arrestimit. Gjatë masës së sigurisë këtë të premte në gjykatën e Vlorës, autori i krimit ka shprehur pendesë dhe ka kërkuar falje familjarëve të efektivit të rendit, ndërsa burimet nga spitali Vlorës bën të ditur se 28 vjeçari ka kryer një ndërhyrje të vështirë kirurgjikale dhe tashmë është në gjendje të stabilizuar shëndetësore dhe jashtë rrezikut për jetën. Më herët ministri i Brendshëm Tauland Balla ka kërkuar dënim ekzemplar për autorin e krimit. Është koha që të njemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me vranësira dhe rreshje të pakta shiu, më të theksuara në pjesën veriperëndimore të territorit. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 17 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale do të jetë 38 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekond në drejtimin jug-lindor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 2 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 24 deri në 38 gradë Celsius. Kukës, 18 deri në 26 gradë. Peshkopi, 23 deri në 33 gradë. Tiranë, 22 deri në 35 gradë. Durrës, 24 deri në 28 gradë. Kallaj, 25 deri në 28 gradë. Elbasan, 22 deri në 37 gradë. Berat, 22 deri në 35 gradë. Korç, 17 deri në 30 gradë. Vlorë, 24 deri në 30 gradë. Gjirokastër, 22 deri në 35 gradë. Sarandë, 24 deri në 31 gradë Celsius.
Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një moti paqëndrueshëm. Me kalime vranësira është të her pasershme në të gjithë territorin, të shoqëruara gjithashtu me rreshje shiu në pjesën qendrore të territorit. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 18 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 32 gradë Celsius. Era do të frynë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovica, 19-30 gradë Celsius. Podujev, 19-27 gradë. Skënderaj, 19-27 gradë. Pej, 20-28 gradë. Prishtinë, 19-30 gradë. Gjakov, 20-32 gradë. Malishev, 20-30 gradë. Gjilan, 18-30 gradë. Ferizaj, 18-31 gradë. Kaçanik, 19-29 gradë. Prizren, 20-27 gradë Celsius. Të nderuar televizionistë, si ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë do takohemi në edicione të tjera. Deri atëherë, kalofshi të mirë dhe miru takofshim.